Mirëmëngjes të dashur shikues. Po fillojmë emisionin Zgjohu me pasqyrën e Shtypit për ditëshëm për ditën e sotme e njëjtë 28 shkurt. Gazeta e parë si zakonisht është Gazeta Panorama. Gazeta Panorama ka titullin kryesor: Legalizimet me tokat me 7501. Si ndahen tapit. Kreu i hipotekës sqaron procedurat e reja për hipotekimin e 31.000 legalizimeve. Çfarë ndodh me tokat e ndara me ligjin 7501 dhe lehtësitë me dokumentet? Më tej në gazetën Panorama, një tjetër titull i rëndësishëm është emrat e 57 kandidatëve që u thirrën nga KQZ. Abdiu, çfarë ndodh nëse nuk ka 140 deputet në parlament? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nis procedurën e zëvendësimit të deputetëve të Partisë Demokratike dhe LSI. Flet ish kreu i gjykatës kushtetuese. Vjoj me tituj të tjerë të gazetës Panorama. Si tërhiqen dokumentet nga dosjet e patrajtuara nga agjencia. Pronat, ATP-ja publikon formularin e ankesave për dosjet pa vendime. Majko kërkon dialog. Basha s'ka pakt me Ramën. Duhet qeveri e re. Ka ndodhur kjo pra dhe pas takimit me delegacionin e Parlamentit Evropian. Universiteti Luarasi, Ruka, formojnë profesionist që në auditore. Skandali, koncensioni i plerave në Sharr, edhe bashkia gjobitet 2 fish. Një raport, zviceranët në vitin 43, shqiptarët jetojnë në fise, pse nuk zhvillohen. Një shkrim nga Armand Plaka. Ndërkohë ka 3 opinione nga Pëllum Nako për policinë që hedh gazin lotësiellës mbi manifestuesit dhe nga Besnik Mustafaj, e diela e bekueme për shqiptarët e Tuzit, dhe së fundi nga Preç Zogaj, nisur nga disa pohime të diplomatit Robert Wilton. Këta ishin titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Jemi tani me gazetën shqiptare. Titulli kryesor: 7.000 dosje pronash në ATP, formulari i aplikimit. Pronarët që s'kan marrë përgjigje për kërkesën e kompensimit duhet të tërheqin dosjen dhe ta dorëzojnë në gjykatë. Zbartet procedura dhe dokumentet që duhen. Kërkesa në agjenci, si bëhet tërheqja e dosjes për ta çuar në gjyq. Më tej në gazetën shqiptare, eurodeputetët vinë në Tiranë, pajtohuni, Basha s'do të ketë një 2017 tjetër me Ramën. Zgjidhja nuk vjen me arrestime fasade. Kryemadhi, opozita nuk tërhiqet. Ndërsa Fleckenstein citohet këtë thënë, djegja e mandateve sinjal i keq. Më tej në gazetën shqiptare, të përndjekurit lista emërore dhe dokumentat që mungojnë në dosje. Një intervist me Anesti Kondili ju tregoj se si mund të shërohet mjekësia jonë. Braçe fyen Lalën, pra gazetaren Klodiana Lala të News 24, dënon arrogancën e pushtetarëve. Ikja e Sadia Gollit, Dokle, flutura jote dritëro se përballoj do të dimrin e ftohtë. Policia rekruton 100 komando të ushtrisë. Testi, forcat speciale do të pyeten si i kanë përballuar situatat e dhimbshme. Udhëzimi i Sandër Leshajt, ushtarakët do të konkurrojnë për të veshur policë. Landfilli në Sharr glabëron para, edhe bashkia paguan 2 tarifa. Ndërsa opinionet në gazetën shqiptare vinë nga Andi Bushati, 5 mite të rilindjes për djegjen e mandateve, dhe nga Miron Çako, mos na ka mallkuar Zoti që nuk po bëhemi një vend si gjithë Europa. Këta ishin pra titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare, vjojmë me gazetën Telegraf. Titulli kryesor: negociatorët të krijohet sa më parë qeveri teknike. Me të mbërritur në Tiranë, eurodeputetët kanë nisur bisedimet me Ramën, Leshin dhe krerët e opozitës, duke paraqitur një paketë paraprake ndërmjetësimi. Pas takimit, opozita e bashkuar deklaron se është vendosur të mos ulet më me majorancën dhe së bashku me protestuesit do të rrethojnë institucionet deri në krijimin e qeverisë së përkohshme. Shqipëria e vërtet për te i paragjykimeve. Ministri Blendi Klosi, synimi ynë është të kemi 10 milion turist çdo vit.
nisma rrëmbyer nga Shqipëria, fushat për të përmirësuar imazhin e vendit tonë. Analizë nga Kristo Mërtiri, deputetët e majtë dhe të djathtë të dorëzojnë vilat, pallatet dhe pasuritë që kanë përfituar. Skandali i ministres arsimit, detyrohen mësuesit e arsimit para universitar të hapin adresë në WhatsApp që tu kontrollohen bisedat dhe bindjet. Transparencë për PPP-t, detyrimi për publikimin e pronarëve që kanë kompani offshore në Shqipëri dhe të marrin koncesione publike. Vendimi që lë pa buk fukarejt, qeveria shtrëngon lakun për të varfrit dhe zgjidh thesin për militantët. Dje u miratua një vendim i Këshillit Ministrave që do të nxjerrë nga skema ekonomike mira familje, ndërkohë që mirat e tjerë do të punësohen deri në mbarimin e zgjedhjeve vendore. Sigma Inter-Albanian VIG flet Klajdi Qitozi, bashkëpunimi me kryqin e kuq dhe mbështetja e njerëzve në nevojë, premtimi ynë në 20 vjetorin e kompanisë, klientët të jetojnë një jetë të sigurt. Specialisti Fadil Kepi, kushtet e reja për pensionet e minatorëve të nëntokës dhe emigrantët, dokumentet për pensionin e shtetit, të kooperativave të posaçëm dhe shpërblimi për daljen para kohe. Lam të mira për Sadie Agollin, kujtime nga Namik Dokle, Gaqo Veshi dhe Luan Rama. Rubrikat e mozaikut dhe aktualitetit, profesor Dr. Bernard Zotaj, vendim i rëndësishëm historik për UÇK-n. Profesor Spiro Mihilli, bomba atomike gjermane dhe pasojat në Japoni. Devoli, qendra shëndetësore po shembet, 2000 banorët pa mjek specialist. Parandalimi i tumorit të gjirit dhe formimit të gurve në veshka. Për femrat ushtarake të ushtrisë shqiptare flasin ish presidenti Skalfaro, Blakan Nikolari dhe Tatjana Milo. Opinionet dhe komentet nga Martin Cukalla, Zemërimi dhe Zemërakët, dhe nga Vangjus Saro, as me zjarr, as me helm, me fjalë. Kemi përfunduar kështu edhe me gazetën Telegraf, vijojmë me gazetën Mapo. Krye artikulli, negociator nga Parlamenti Evropian, Basha, zgjidhja është largimi i Ramës, mbrin pranë ndërkombëtarët. Profesuesit e Parlamentit Evropian takojnë liderët e opozitës dhe ministrin e brendshëm. Diskutimet e gjata dhe qëndrimi i Bashës se vetmja zgjidhje është largimi i kryeministrit Rama dhe mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme. Ndërkombëtarët në fazën e mbledhjes së informacionit dhe si negociatorët e krizës së brendshme në politikën tonë. Amaneti Ethem Haxhi Ademi shkruaj një dram për vuajtjet e mia. Jeta dhe vdekja në burgjet komuniste rrëfyer nga Mengsen Bungo, bashkëvuajtës me shkrimtarin e dënuar nga diktatura. Emigracioni, 500.000 të ikur, a bën një arsye për të ikur Rama? Projekt ligji, kërkesa europiane, pronarët e kompanive offshore do të publikohen. Një tjetër titull i rëndësishëm, prokuroria akuzon Sajmir Tahirin për trafik, droge dhe korrupsion. Përfundon hetimi. Prokuroria për krime të rënda pritet t'i komunikojë akuzat ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, i cili dyshohet për favorizim të organizatës kriminale të udhëhequr nga vëllezërit Habilaj. Nga sporti ndizet atmosfera para derbit të kryeqytetit. Mëtej ka një opinion nga Spartak Ngjela. Pse Rama është i mërzitur? Ka gjithashtu një analizë nga profesor Përparim Kabo, 10 vjet histori, përgjegjësi dhe vizion Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë. Ndërsa komentet vijnë nga James Rogers, Franca, Gjermania dhe Siguria Europiane, dhe nga Nuhi Shala, dimri i vetmis në thonjza. Karikatura e mjeshtrit Bujar Kapexhi me titullin Cirk Europian i kushtohet bisedimeve aktuale midis përfaqësuesve të Parlamentit Evropian dhe liderëve politik shqiptar. Kemi përfunduar edhe me gazetën Mapo, jemi tani me gazetën Shekulli. Titulli kryesor, korrupsion dhe ngacmime seksuale, shkarkohen 6 pedagog.
Rektori i Universitetit Bujqësor Musabelliu firmos urdhrin pas ankesës së studentëve masa edhe për garantimin e praktikës në fermën e Universitetit Bujqësor. Aleksandr Grushko në një ekskluzive për shekullin, qëndrimi rus për Kosovën dhe e vërteta e bazës në Nish. Zëvendës ministri i jashtëm i Federatës Ruse për çështjet europiane, Aleksandr Grushko, në një intervistë për gazetën Shekulli, flet për situatën në Kosovë dhe në rajon. Pas bisedimeve me delegacionin e Parlamentit Evropian, opozita i ve 3 kushte Ramës. In memoriam nga Mihogjini, 1 orë me sa dijen dhe dritërojnë. Rikthehen makinat e vjetra, por me rritje çmimi. Qeveria rrëzon vendimin për ndalimin e importit të mjeteve para vitit 2009. Pagesë deri në 500.000 lekë për makinat e porositura që kanë ngelur në dogan për 2 muaj. Havzin Nela, 5548 vargje. Poeti botohet 30 vite pas ekzekutimit. Shkëlqim Miri ish gjykatësi i kapur me rrëshvet lirohet pas 15 ditësh. Dënimi shlyhet me periudhën e paraburgimit. Gjyqtarët zbusin dëshkimin për kolegun. Gjykata e apelit për krimet e rënda i uli 8 muaj dënim. Dhe titulli i fundit nga KQZ, 40 emrat e PD-s dhe 17 të LSI-s të thirrur për deputet. Kemi mbritur te gazeta shqiptaria.com. Titulli kryesor, si ushtarakët mund të bëhen policë, udhëzimi i ministrit. Zbardhen kriteret dhe procedurat që duhen të plotësojnë pjesëtarët e forcave të armatosura për pranim në strukturat e veçanta të policisë së shtetit. Udhëzimi i ministrit të brendshëm botohet në fletoren zyrtare duke hyrë në fuqi menjëherë. Gjasht vjet opozit, PD LSI vetëm 4 interpelanca, 16 nisma dhe 6 komisione hetimore. PD LSI nuk shfrytzuan hapësirat dhe të drejtat në kuvent, kërkuan dhe braktisën në mes 5 komisione hetimore. Projekt ligji publike aksionerët e kompanive nga parajsat fiskale. Shtyhet në fund të vitit ndalimi i importit të makinave të vjetra. Reforma e aviacionit civil kërcënon transportin ajror, është një ekskluzive investigimi pas aksidentit të fundit të Blu Panorama. Heqja 75% të personelit të trajtuar me fondet 3 milion euro të Bashkimit Evropian ka çoroditur kontrollin ndaj avionëve. Incidente dhe vonesa, kompanitë shpëtojnë pa gjoba dhe pa masa. Pilot që dehen, ulje emergjente, avion që nuk funksionojnë, e pësojnë qytetarët. Dhe vim kështu tek opinionet. Alba Maltezi, 7 europarlamentar në Tiranë, 1 president në Egjipt. Delegacioni i BE në Tiranë, Basha s'ka më pakt me Edi Ramën. Zëdhënësi i CDU-CSU, kandidatët të zen vendet bosh të opozitës. KQZ thret 57 kandidatë për të marrë mandatin e deputetit. Rama mandatit deri në fund, do transformojmë universitetet. Dhe titulli i fundit, opozita nuk ka qenë kurrë më mirë se qeveria që sot kritikon. Kemi përfunduar edhe me shqiptaria.com. Jemi me gazetën Sot. Titulli kryesor, ndërkombëtare tentativa për të nxjerrë jashtë loje Berishën dhe Kryemadhin. U kërkojnë kandidatëve pasardhës të pranojnë mandatet. Vihet në lëvizje KQZ. Ilir Meta thellon përplasjet me qeverinë, bllokon kreun e KLSH dhe shkarkimin e General Dogjanit, të rrezikuar nga reforma në drejtësi. Delegacioni i BE vën në rresht Bashën Kryemadhin me diun e Dulen, ultimatum të tërhiqet nga djegja e mandateve dhe bllokimi i reformave. KLG-u jep fund qokave të KLD, zbardhen procedurat për plotësimin e vakancave në gjykata, merr fund bllokimi i seancave gjyqësore. Raporti KLP mbi 270 dosje me dokumente për kandidatët e SPAK, veting paralel për emrat që do të luftojnë korrupsionin. Zyrtare, qeveria shtyn deri në fund të vitit afatin për ndalimin e importit makinave të përdorura dhe të prodhuara para vitit 2009.
Zbardhet lista, cilët janë 57 emrat që përfitojnë mandatet e lëna nga PD LSI, nga Lefter Maliqi e Dashamir Tahiri tek Preç Zogaj e Agronduka. PD LSI tjetër skenar destabilizues, plan për të bllokuar futjen e deputetëve në komisione. Gjatë seancave plenare do të tentohet futja në sallën e parlamentit. CIA, si u sulmua më 1950-ën posta policore në Librasht dhe disa zyrtarë të Ministrisë së Brendshme. Regjimi komunist hasi rezistencë në disa zona. Skandalet e Aluiznit si janë dhënë leje legalizimi buzdeteve, lumenjve, liqeneve dhe kanaleve kulluese. Dhe së fundi, komentet dhe analizat. Nga Bardyl Beko, kaos e dhunë për të dëgjuar ndërkombëtarët më shumë. Nga Besi Bekteshi, cilën pranver duan ideologët e kaosit shqiptar. Dhe nga Fatos Çoçoli, fundi i parajsave fiskale tek ne. Ta ishin të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Shikojmë tani faqen e parë të gazetës Dita. Titulli kryesor: Shansi i fundit. A do t'i ofrohet sërish Sali Berishës kompromis politik në vend të ndëshkimit. Edhe sa herë duhet t'i vej zjarrin Shqipërisë dhe me çfarë pazari do të shpërblehet këtë herë nga rilindja. Arben Duka, kështu filloi dhe 97-a. Bisedë mes intelektualëve, Europa një subjekt për këdo, nga profesor Fatos Tarifa. Nëse je i pakënaqur me situatën, lufto ta ndryshosh, rrëfimi i një emigrante. Më tepër maturën 2019, kriteret përfituesit në 6 fakultetet e Universitetit të Tiranës. Emrat e pronarëve të kompanive offshore do të bëhen publik, po përgatitet një projekt ligj që synon krijimin e një regjistri që do të listojë pronarët përfitues të kompanive të regjistruara offshore që operojnë në Shqipëri. Dialog me dritërojnë në përsjelljen e Sadijes nga Namik Dokle. Pse po rreshtin kudo partitë tradicionale shqiptare, nga Ben Andoni. Shikojmë tani gazetën Koha Jon. Titulli kryesor: Majko për Ramën, koha për të ikur Edi. Duke sugjeruar idenë e takimit mes Bashës dhe Ramës, ministri Majko thotë se në fund fare dikush do të humbas, por ndonjëherë në politik humb duke fituar dhe fiton duke humbur. Mesazhi i ish kryeministrit të PS-s për humbje dhe fitore më shumë se ndaj kreut të PD-s drejtohet kundrejt shefit të tij në qeveri dhe Partisë Socialiste. Priten të përkrahin Majkon edhe disa deputetë e ish ministra socialist. Kazani në qeveri dhe Selin Roz ka filluar të vlojë. Fillojnë kritikat e para ndaj shefit të qeverisë, nga brenda qeverisë. Kriza politike sa vjen dhe tensionohet, pasi opozita do të jetë më radikale në raport me kryeministrin. Përgatiten për plasje fizike mes policisë dhe protestuesve. Presidenti Ilir Meta në Egjipt, lidhjet mes dy vendeve janë shekullore. Editorial nga Nikol Lesi, pse mendoj se Rama do të dorëhiqet si kryeministër. Basha, Edi Rama ka shkatërruar demokracinë dhe stabilitetin e vendit. Petrit Vasili, Ministria jonë e jashtme gënjen në mënyrë kriminale OSBE-n. Kryemadhi mbledh strukturat në Durrës, bëuni gati për zgjedhjet parakohshme. Olta Xhaçka, investime në argjinaturat e Vjosës për të shmangur përmbytjet. Kryebashkiaku Veliaj, standarde europiane për shërbimin ndaj qytetarëve. Analiza nga Andi Bushati, 5 mite të rilindjes për djegjen e mandateve dhe titulli i fundit, incidentet para kuvendit, policia pa ditë 8 protestues. Gazeta Standard. Titulli kryesor: Eurodeputetët në Tiranë, kryemadhi asnjë kthim pas. Opozita e pa lëkundur, Basha nuk do të ketë një 2017 të dytë me Ramën, 3 kushtet tona. Avokati Goxhaj denoncon me dokumenta, eurodeputetët në Tiranë të gjithë sorosianë, nuk kanë hallin e krizës politike.
Qeveria shtyn me 10 muaj ligjin, por nuk anullon importin e makinave 10 vjeçare. Vasili, Ministria e Jashtme gënjen OSBE-n në Vjenë. Këta sadamist po përdhosin institucionin. Ndërkohë nga politika ndërkombëtare, takimi numër 2 në Hanoi. Trump-Kim do të arrihet një rezultat që do të mirëpritet nga gjithë bota. Pra pas skenat, valë shkarkimesh në ARSH nuk u lejohet hyrja në institucion 11 punojnësve. Landfilli i Sharrës thellohet skandali, bashkia fut sërish duart në xhepat e qytetarëve. Në vendin e 69 studimi i Global Finance, Shqipëria është vendi më i pasigurt në rajon. Një opinion nga doktor Ndriçim Mehmeti, nëse Europa është kjo, nuk e dua Shqipërinë si gjithë Europa. Kompanit offshore, pas skandalit të DH Albania, qeveria detyrohet të nxjerrë ligjin për parajsat fiskale. Vizita zyrtare, presidenti Meta në Egjipt me homologun El Sisi, lidhjet mes vendeve tona janë shekullore. Vijojmë me gazetën Integrimi, organ i LSI. Titulli kryesor, pas takimit me delegacionin e PE, Monika Kryemadhi, opozita asnjë hap pas, jemi në rrugën e duhur. Shqiptarët janë mandatet tona më të pastra. Protestat treguan edhe një herë që opozita është në rrugën e duhur. Intervista e nënkryetarit të lëvizjes rinore, Klevi Pojana, njerëzit kanë humbur durimin me këtë qeveri. Edi Rama sot më shumë se kurrë po ndjen frikë. Petrit Vasili, marrosja kriminale e Ministrisë së Jashtme që gënjen OSBE-n në Vjenë. Takimi me strukturat e LSI-n në Durrës, Kryemadhi vendosmëri për ta bërë Shqipërinë shtëpinë tuaj. Nora Malaj, ndërkombëtarët duhet të shohin realitetin në vend. Opozita nuk ka kërkuar pushtet në tavolinë. Erisa Zgjohu, dita e shpresës se u përball me provokimet e forcave të policisë dhe helmi luftarak serb. Rilindja helmon qytetarët, misioni ynë ta bëjmë Shqipërinë shtëpinë tonë. Dhe së fundi për parim Spahiu, Haradinaj ndalon blerjen e ushqimeve serbe, ndërsa Rama u blen atyre gaz helmues. Gazeta e fundit, gazeta Panorama Sport. Titulli kryesor, Movjol para derbit, duka mbledhur gjend arbitrat. Kryqëzohen 3 arbitra kryesor, zbardhen kritikat e presidentit federatës. Gafat e javëve të fundit, zbulohet takimi i kreut FSHF me gjyqtarët. Bejzade, viti i Partizanit, titulli në kasafort. Bakalli, derbi më i fort i viteve të fundit, por del barazin. Mema leksion sulmuesve, Gega fikson krahun e majt. Tifo nga Spanja, Merveil, fiton Tirana. Qëndroi një muaj pushim, Gjorgji gjykon kryendeshjen. Durmishaj gol grekët qajnë bomberin, sulmuesi i shënon Paokut, mediat helene, Shqipëria na rrëmbeu një talent. Nga basketbolli, emrohen trajnerët e kombëtarëve, Ponari, pa financa s'ka rezultate. Speciale, flamurtari një ditë si Barcelona, nga Uvil Zajmi. Dhe sportin ndërkombëtar. Inter, Mourinho do të kthehet, fut mik Moratin te Zhangu. Në Angli, festival golash për Liverpoolin, City nuk i ndahet. Dhe titulli i fundit, Kupa e Mbretit, Barcelona në finale, Suarez leksion Realit. Kështu kemi përfunduar me Panorama Sport dhe me krejt pasqyrën e Shtypit përditshëm për ditën e sotme. Pas një hapësire publicitare do të rikthehemi në studio për të folur në rubrikën Tani fleti. Mirupafshim së shpejti.